Prej 15 vitesh, ajo është shpëtimtarja e veshjeve tradicionale mysëqare nga zhdukja. Në këtë sfid, Anila Stefani, i ngjan Penelopës me durimin e saj, që e vetme vazhdon të qëndis me gjilpër këto veshje. Që prej vitit 1974, këto veshje tradicionale mysëqare nuk riprodhohen më. Mungesa artizanve qëndistar të veshjeve tradicionale e kanë çuar këtë krimtari kulturore në një dilemë të madhe, atë të vazhdimësisë dhe riprodhimit të tyre. Anila Stefani është sot në fjerë, në mos në të gjithë mysëqen, artizania e vetme që qëndis me dorë veshje tradicionale mysëqare. Atë e gjen çdo ditë me ngjilpër në dorë, një zanat që e mësoi kur ishte 12 vjeçë nga e ëma dhe nuk e la kur. Profesionin e qëndistarisë e kam mësuar në fillim nga mamaja ime, e cila në si qëndisje të parë më kam mësuar punën me kryq, ku punonim rrugicat me pundore. Pastaj kemi filluar qëndisjen me mbushje dhe modelet e tjera, jogurshet, fiston, pjesët që punonim. Atëherë punonim me qendrët që zbukuronin tavolinat, me mbulesat e tavolinave, gjithashtu dhe me çarçafët që i qëndisnim, dhe këto kanë qenë pjesë edhe të pajës që kemi marrë neve dikur, sepse e tillë ishte koha kur ne kemi punuar. E nisi fillimisht me fustane për vajzat e saj të vogla, e më pas nuk mundi t'i ndalte kërkesat për të qëndisur veshje të tjera. Sot kjo mjeshtre e qëndistarisë tradicionale, por i përtërin fondin e veshjeve tradicionale të ansamblit Myzeqeja. Nuk pushon së qëndisuri, çdo ditë fustane dhe jelek. Veshje tradicionale kam gati 15 vjet që punoj me qëndiset e këtyre veshjeve dhe kam filluar për të parë nga projektet mësimarit të shkollave. Projekti mësimor ka qenë i vajzës për festat e nëntorit dhe aty më lindi dëshira për të punuar këto veshje dhe mendova përse mos të isha një qëndistare për të riprodhuar veshjet mysëqare, pasi shikoja që ishin shumë të varfëra këto veshje mysëqare. Dhe nuk shikoja një artizane që të punonte me këto veshje dhe krijoja të pak nga pak arrita në originalitet, duke marrë modelet originale tek shtëpia e kulturës dhe tek muzeu historik, pasi ka marrë modelet e vjetra. Dhe aty ka filluar riprodhimi i veshjeve. Sapo ka përfunduar 10 veshje të reja mysëqare, të cilat u përdorën në një prej aktiviteteve të fundit nga Bashkia e Fierit. Pas 30 viteve, ky ishte riprodhimi i parë i veshjeve tradicionale mysëqare. Sot numërohen shumë veshje. Të flasim te Guna kam riprodhuar më shumë se 4 veshje, ndërsa veshjet e kompletuara verore janë mbi 10 të shitura këto si veshje, ndërsa të riprodhuara janë shumë. Edhe si për djem ashtu edhe për vajza. Këtë art të bukur të qëndistarisë, Anila dikujt kërkon t'ia lërë. Ndaj mban gjithmonë pranë vetes në atelin e vetme, ndë një vajzë të re. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.